edhe pse shtëpia ka mbetë që soda atë dit nuk kemi morë asë një veprim në si familjar, asë shkatrimin e saj, kinë si tarujnë për shtetin. Në të shive se shka ka ndohet këtu, po institucionet shtetërore nuk kam ndërbuar kur gjë. Nga asfalti rruga Prizrenit Gjakov, na kanë bombardu dhe kam mbetë e vrare një omza morina, 15 vjeqare, në momentin që është vrarë një omza, në vitë që kemi dalë për shpijës që t'ju afrohëm ti më pëllë atje. Dhe në momentin që kemi dalë për shpijës, na kanë bombardu me gjitha altilerit që i kanë pasë ata, dhe kanë mbetë vrarë edhe 13 tjerë edhe 12 tjerë të plagumë.